ndriçim, pa trotuare, pa vende për parkim dhe vende për depozitim të mbetjeve. Është kjo panorama që shfaqet në rrugët dytësore të Durrësit, qendrën e dytë më të rëndësishme në vend pas Tiranës zyrtare. Ndërsa ecim të gjithë në rrugët e qytetit, kuptojmë se Durrësi nuk është vetëm sheshi liria. Durrësi ka dhe rrugët e times lagjeve apo bloqeve të pallateve, ndryshe rrugët dytësore. Gjendja e tyre, si në lagjet shumë pranë qendrës së qytetit, por dhe ato periferike, është thuajse e njëjtë. Shpesh në to mungon ndriçimi publik, duke u kthyer në një shqetësim dite për banorët. Kapujt në këto rrugë janë të varur, aqsa në shumë raste mund t'i prekësh dhe me dorë. Po kështu në to mungojnë vendet për hedhjen e mbetjeve, parkimet, ndërsa për hapësira publike asgjë bëhet fjalë. Prej vitesh bashkia si institucioni menaxhues i qytetit nuk është kujtuar për to, duke i lënë totalisht në hares. Pamjet flasin vetë pa pasur shumë nevojë për koment.